Azem Bejta u konë luftar i madh, ka luftu në Drenicë, e gjithka ka kalu edhe knej nëpër Dukagjin. Edhe njoni, thot vallaj, du me shku, thot unë, me luftu me Azem Bejtën me nimu. Ish pas shku te shpia e tij, shkon veç nona e tij aty. Edhe pi thot, jam ardh, thot, me i nimu Azemit, veç në mujsh ma bo pak bukë. Po, du më në qetë Azemit me. Po, edhe nona e vet e merr një gjysë buke, ja pshesh me do kos, do djathë, do ja qet aty përpara, t'i ra ai psheshit aty, pa han, aja pe kqyr. Kur u ngi, tha, e, që tash, tha, jam i gatshëm veç m'u nis. Ja, tha, ja boni nona e Azemit, ja, ja, shko pi shpije. Pse, tha, ça bo? Vallaj, tha, Azemi jem, tha, me qëta bukë, tha, gjashtë ditë, ish majt, a një javë. E, shko pej shpije se s'ka ke ti me luftu me Azemin.